Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha në takimin e zhvilluar me të gjithë drejtuesit e strukturave policore ka njoftuar largimin e drejtorit të përgjithshëm Muhamet Rumbullaku dhe drejtuesve të policisë në 12 qarqe me qëllim për t'i hapur rrugën në reformimin të policisë së shtetit. Në fjalën e tij ministri falenderoi të gjithë drejtuesit e policisë për punën e tyre të palodhur, por ka thënë se ka ardhur koha për hapjen e vendeve për të rinjt. Sinqerisht, punën e deritanishve të drejtuesve të policisë së shtetit me në krye dikur e prorin tim, sot mikun tim drejtorin e përgjithshëm, Zotin Muhamet Rumbullaku, mirënjohje për të dhe për gjithë ata që e sollën stafetën deri këtu me profesionalizëm dhe përkushtim ndaj uniformës, duke e thelluar më tej transformimin e policisë shtetit. Sot është dita për të kaluar këtë stafet në një tjetër gjenerat drejtusish, të cilët fal punës kolosale, të bërë deri këtu, nuk do të fillojnë rrugën e tyre nga gremina e viteve 2013, por nga një lartësia rritur me mundin e me kohën e një dekade dhe nuk do të kenë asnjë justifikim për të mos e ngjitur policinë e shtetit në rangun e policive europiane. Kam bindjen se ata që do të dorëzojnë stafetën udhëhese të kësaj trupe që nga drejtori i përgjithshëm dhe të gjithë të tjerët, nuk do ta kursejnë dijen dhe përvojën e jashtëzakonshme të fituar në të gjithë këto vite për të mbështetur ngjitjen e mëtejshme të trupës së policisë drejt majës së Shqipërisë 2030. Ministri njoftoi hapjen e garës për drejtorin e ri të policisë së shtetit që do të bazohet në ligjin e ri të hartuar gjatë kohës kur ministria drejtohej nga Tauland Balla. Aplikantët sipas udhëzimit kanë afat 7 ditor, ndërsa emërimet e reja sipas ministrit Hoxha do të bëhen në bazë të meritokracisë dhe jo bindjes shoqërore apo politike. Lidhet në javën në vijim, me të njëjtën frym, me të njëjtat kredenciale, të njëjtin profil të tyre profesional dhe meritës në punë. Asgjë nuk do të ndikojë në procesin e përzgjedhjes tyre përveç meritës dhe integritetit. Zëvendësuesi i krye policit Muhamet Rumbullaku përkohësisht do të jetë zëvendës drejtori Sokol Bishga sipas ligjit të ri të policisë. Në takimin e shkurtër, ministri Hoxha theksoi se tashmë ka ardhur koha për të kaluar stafetën tek një tjetër gjenerat drejtuesish për çelje në një kapitull i të ri në rrugën e uniformave blu drejt Shqipërisë 2030. Rumbullaku u emërua në krye të policisë së shtetit në 7 shtator 2022 dhe largohet pas 2 vitesh në krye të këtij institucioni. Sipas ligjit të ri, Rumbullaku nuk mund të kthehet më në radhët e uniformave blu.